أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة برانشن مكت جامي يا من ديما الله سبحانه وتعالى أرغم أذن كتم برامية برامية أنزة أتره رمضان ولوسم الله سبحانه وتعالى نندهمان në e vullnet dhe dëshirë që edhe këto net që kanë mbeti kalim në adhurime dhe ibadete me të vetmin qëllim për të fitu knacin në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe për të fitu rahmetet dhe bereqetet Allahut në këtë jetë dhe shpërblimet e tia ditën kur dalin për Allahut dhul gjelal. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imamit të ton, liderit ton, i cili është shembulli ynë, hapat e të cilit duhet të ndjekim dhe nga rruga e tij nuk duhet të ndahemi, dhe se adhurimi i cili kryhet ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i pranuari dhe ai adhurim e gëzon besimtarin ditën kur del para Allahu subhanahu wa taala. Në këtë fjalim dëshiroj që të përmendi disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si inkurajim dhe motivim shtesë për se cilin besimtar për të vazhdu në vepat e mira, sidomos në këto dit që kam bedh nga ki muaj i bekuar i Ramazanit. Namaz i natës dhe qëndrimi gjatë në kam, a thuval qëfar vlere ka? Pse në fundin e Ramazanit përveç të ravis të kalojmë edhe një orë gjysëm plus në namaz? Çka fitojmë prej saj? Shikoni një hadith mysh dhe për secilin musliman, se na të gjithë kemi dëshirë për të fituar të mirat e kësaj bote, për të shtuar pasurinë tonë. Ja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na e tregon një mënyrë se si ne si musliman kemi mundësi të shtojmë bereqetet dhe shpërblimet e Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, men qama bi ashri ayatin lem yakun min al ghafilin. Kush kalon në namaz me 10 ajete, ai njeri nuk mund të jetë prej gafilave, për njerëzve të shkujdesun që e shpërfilin madhinë Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur lexojmë komentin e këtij hadithit, a thuvall çka do të thonë 10 ajete, e shohim se shumica e ulemave të hadithit thënë leximin e surës Fatiha 7 ajete dhe leximin e 3 ajeteve pas bëhen 10 ajete. Nuk kush i lexon në veçantë 10 ajete nuk është në mesin e atyre që janë gafila, gaflet. Do të nuk janë ata që e kanë haru Zotin, e kanë haru madhimin e Zotit, e kanë haru rrugën e Zotit dhul gjelal. Kjo është myshde për ne, që na më një reqat lezuam Fatihën plus lezuam 7-8 ajete apo 10 ajete apo 15 ajete varësisht prej faqes që e lezon imami. Por vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ngrit xhamatin
edhe një hap më nalt, edhe një shkall më nalt, dhe thot, ومن قام بمئة آيات كان من القانتين أكوش إفال نني رشات دوك لزور نيشن آيات أي نري لغاريتة بري قانتين وقانت أش نري إتلي جات چندرون نقام برهيرت الله دو جلال دثت رن قام e madhën Allahun, e respekton atë dhe të regon dashurin për te dhe gatishmërin për të fliju kashin madhës Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është një hap më përpara, një kategori më e lartë. Normalisht se na ndoshta për një reqat 100 ajete se një lexojmë. Por nëse mbledhim këtë namazin e natës që e falim 8 reqate, ndoshta dalin 100 ajete. E inshallah ta'ala Allahu dhu gjelal për çdo nat me adhurimin dhe lezimin e 100 ajeteve na bën prej kanitinve. Për të cilën thot Allahu në Kur'an, ja hu ledhina kumu ila salati, ja ledhina amenu rka'u wa zgjedu wa kunu wa kumu lillahi kanitin. O ju besimtar, falena ja ledhina amenu قوموا إلى الصلاة حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. كدسوني بر نمازين ونمازين أمسم أشت إچنية وچندروني نقام بر الله نشين مدريمي در رسبكتي بو أكا ما شم سكيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بو نترغون أذني غراد ما تلار سكيا إن شاء الله الله نبن تكتيل سنير پر نير نكيمي أتو. Mirë po, nëse bëjmë tërbijeve dretën në ibadet, ka mundësi me mri edhe këtë dërëgje. Dhe thotë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, wa men kame bi elfi ajatin, kane minel mukantirin. E kush i falë namaz Allahu dhu gjelal duke lezu 1000 ajete. Sa janë 1000 ajete? 1000 ajete është 1/6 e Kur'anit. 6000 ajete i ka Kur'ani, 1/6 e Kur'anit, duke fillu prej surës mulk, të bare kelledhi i bjedihi il mulk, wa hu ala kulli shein qadir, derin fund, kull audhu rabin nas, i ka 1000 ajete, dy gjuzet e fundit. Kush i këndon në namaz, kane minel mukantirin, është prej miliarderave. A dënë më po miliarder? Me sevape, që kjo është rruga e miliardave të sevapeve. Mukantir, kantar, kanatir, në gjuhën arabe, kur e lexojmë ulemat e hadithit si e kanë komentu këtë shprehje, thënë, kantar, kanatir është shumë pasuni. Shumë pasuni. Dhe një pasuni që si adin në funin ti, që ajo është kantar. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, 70.000 dinar të arit. Qëllimi është se kush e kalon natën me 1000 ajete, bëhet miliarder në sevapin, kuptimin shumë i pasur me shpërblimet e Allahu subhanahu wa ta'ala. Do më dy gjuze mi lezue për një mramje. A ka mundësi, teoretikisht ka mundësi, nuk është të randë. Por normalisht për rrethanat tona, zotën, na kemi qef ka midisi me konë, as të ultët, po asë ma nalt, ama barëm ka 100 ajete në ditë me i lezua, në namaznate, inshallah, utala, bomi prej kanitinve. A në kjo është myshde, vlazni. Kjo është myshde për ne që mundohemi në këtë net t'i kalejmë në namaz të madhëm Allahun dhu gjelal duke lezu për fjallës e ti, subhanahu wa ta'ala. Myshde tjetër, gjithashtu vjen prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ne, umetin e ti, në këtë dheqin e fundit. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, inna Allahe gjaale lil muminine gurefen fil gjenneti jura dhuhuruha min butuniha wa tura butunuha min dhuhuriha. Allahu dhu gjelal ka përgatit për besimtart dhoma speciale në gjennet,
ku nga jashtë shifet e mbrendshmeja dhe nga mbrenda shifet e jashtëmeja. Kur i shojmë në internet ato villat e mira që krejt, do thot krejt dhoma e ndejes, dhoma e ditës, është këtë gjam, edhe përbal e ki detin e këshirë, themi qëfar vile e mirë kjo, këtë gjam kanë. Që kësi vile, edhe shumë matë mirë se kjo, të ka përgatit Allahu Dhuljelal për besimtarin në gjennet. A ne kërë thot për nga mire sa mshihet e mbreshme nga jashtë, dhe e jashtë me nga mrenda, do mund këtë gjama. Edhe sot për shembull kur mundohet dikush me tregu teknologji dhe zhvillim ndërtimtarie, mundohet me bo atë objektin e vetë këtë gjama. E tash këtë shtëpi, i thanë sahabët, kërë ndërgjun, i mori mali, para mundohet e beduinin qadër, atjetin shtëpin e qërpikut, pre baltës, kërë ndërgjun këtë kime pas një dhomë gjenet këtë gjama. Do të si kërsa ata andrat e tuja që i ki si i rriti, sot kër i shef në internet edhe fuj me pas një shpit që isha knaq. Edhe sahabe thënë, lime një Rasul Allah, e kujt jetë të kojnë të dhoma në gjennet? Kujt? Erdhë gjevabi për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, lime në tajjeb el kelam. Shini tash vetën, a jeni për që aty më apës jeni? Ta shohim na vetën ton, a jemi për aty më apës jemi? Tha për atë që fol fjalë të mira e para. Agjërimi na mëson me fol fjalë të mira. Na nal me usha, na nal me rënd, na nal me ofendu, na nal me fol gabim, na mëson me fol fjalë të mira. Limen taba lehu el kelam. Kush fol fjalë të mira, u at'am et ta'am. Dhe jep ushim atyre që kanë nevojë për ushimin. Ramazani na mëson me shtru iftar. Për fare fis, për familje, për akraba, për fukaraki, variantat të ndryshme të dhënjës e ushimit. Dhe e treta, wa salla bin lejni wa nasun janë. Dhe falet natën kur tjerë të flenë. Hajde tash, se cili li ta menoj për vetën e vetë. Sot ti, a ki folë fjallë të mira. E para. E dyta, a ki dhënë ushim iftar dikujtë. E treta, a kja ardhë me falë namaznate? Shikoni? Dhe thotë, shumë afërim, ja? Shumë gatimi. Nëse s'ki sot, këshirë nesër, mund është me vonë. S'ki dhënë të kush iftar dikujt sot nesër, mund është me dhënë iftar dikujt. Nesër, mund është me foli fjallë të mirë, në krabon, fare fis, të shokë, kolegë, një qatë, kërë të bësh në Facebook me shokin tanë, një link të mirë, mund është me aqu. Nëse s'ki bo sot, që nesër ki shansën, me marat palatin e gjenetit. Që janë i fjallë të mirë, që o këtan, akrabasan, jepe një iftar, edhe qka, hajde namaznate. Në më dhënë, shko namaznate në gjamin që ti dënë mu falë. Edhe qka fitove? E fitove këtë palatin të në gjenet. Dhe porosi e tretë, të ndërruar vëzër. Në këtë kotë natës, jemi zgjuna edhe rinë zgjut për të madhnu Allahum subhanahu wa ta'ala, për qëndru në kam për Allahum Dhuljelal, e bëjmë terbije vetën ton, e bëjmë terbije nefsin ton, kur disemi psikofizikisht që për neve madhni absolute që duhet respektuar absolutikisht është vetëm Allahu Dhuljelal. Aja është sovrani absolut. As kujt i përulemi veç Allahu Dhuljelal. Për as kujt kërkojmë falje veç për Allahu Dhuljelal. As kënd se ndëgjojmë absolutikisht vetëm Allahu Dhuljelal. As kujt i frigojmë vetëm Allahu Dhuljelal. Për as kujt nuk shpresojmë vetëm për Allahu Dhuljelal. Se njerëzit habiten, njerëzit mashtrohen, po mashtrohen dhe binë gracka dhe rëshqasin dhe rëzohen. Andaj, në këtë kotë syfyrit që është pjesa e tretë e natës, besimtarët qohën në kam për Allahun Dhuljelal edhe ja i paraqesin për Allahun Subhanehu ve Teala gjunahat e veta.
dhe i përulen Allahut dhe i përgjerohen ati dhe i tregojnë halin e dop që kanë ata. Dhe kështu kush vepron, shikoni çka ndodh. Vëllezërit e Jusufit alayhis salam erdhën në Egjipt prej Palestine. Edhe i than Jusufit që ishte përgjegjësi për ndamjen e grurit, edhe dini tregimin e grurit se si mungonte në atë kohë, ishte thatësi e madhe. I tha: Ja juhel melik, o zotni, o mrat, mesena wa ahlena dhur, neve dhe familjen tone ka kaplu thatësia e madhe, varfnia e madhe, au filen el kejl, wa të saddak alejna, ne mush kantarin, po edhe shto dhe pak, se kemi nevoj, kemi nevoj, Andaj e paraqiten nevojën e madhe që kanë dhe e lutën atë që t'u mbush kantarin po edhe të shtoje prej vetes së tij. E erdhi në shkrimi i kësaj lutje duke thonë Jusufi alayhissalam la tathriba aleikum al-yawm. Për ju s'ka qortim sot. Se va tregoj se hiren që ja kishin bo ati më herët dhe tha për ju s'ka qortim sot. Edhe Allahu va fal gjunahat se ai është më i mëshirshëm. Ande kur besimtari i kalzon Allahu Xhel Halin e vet, mangësitë e veta, gjunahet e veta, dobësitë e veta, ja Rabb, o Allah, ti e din hallin tem, ti e din gabimet e mia, ti e din kur rëshita, ti e din kur rash, unë pa ty nuk muj, ti e din s'kam çka foli, Unë e muj në arsjetu dhe justifikua më përsëri të edin ma mirë se unë. Se këtë ato arsye nuk qëndrojnë ama. E di se mshira jo të është e madhe. E di se ti e donë pendimtarin. E di se rahmeti jo të është ma i madhë se i dhrimi jo të andaj. O Allah, bënë halin tonë me gjunaje tona si Jusufi me vlazit e vetë. Kër i thasë ka qëtim për juve sëtë. Ja gëfir Allahu lekum gjemija, Allahu kejt gjunat vafar, saj Allahu është ma im shirëshmi. Andaj thot imam imam ibn Kajimi, rahimahullahu ta'ala. Thot unale me mendu, ka cila der me hite Allahu dhu gjelal, ka cila der me shku të rahmeti Allahu dhu gjelal. Në gjdo der që shkësha, ati kalabalak kishte. Së musha mushni dhe me hinë. E ki derën rejan të agjerimit, e ki derën e sadakas, e ki derën e gjihadit, e ki derën namazit, shikov vlazni, shikoni, këtë cili për neve ka nevoj me këshirë, të cila derë ki me shku murenit, ka cila derë ki me hitë e madhni Allahu dhu gjelal, ka cila derë ki me hinë gjenetin Allahu subhanahu wa ta'ala, ibn Kaimi imam për imamve të umetit islam, i njohur për diturin e ti dhe devëshmërin e ti. A i përdo për vete, menova ka cila derë me hitë e madhnija Allahu dhu gjelar. Shkajte një derë kalabalëk, s'muj mu është një dhe me himete, me to. Shkajte tjetra, plot, tu prit rën, kolon e madhe. Shkova të treta, të deri sa e gjeta një derë. E gjeta një derë, që s'ka shumë kalabalëk, a ishte dera e për ulljes për Allahu dhu gjelar dhe manifestimit të nevojës dhe vartinis tonë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu danë, kur ne si njërës të regojmë dopsin tonë për Allahut. Se me këtë vepër e të regojmë madhërinë në Allahut. Allahu danë, kur na i për ullemi ati, se me këtë na të regojmë madhështinë ati. Allahu danë, kur na të regojmë arsujetimet dhe justifikimet e gabimeve tona sa Allahu me te i qelë dyrët e rahmetit të ti dhe pendimit që e pranon për robit të ti. Thëtë ku shkova të kjo derë, ati nuk gjeta shumë njërës dhe të sa e vënova komën prak, mori Allahu dhu gjelarë dhe mështini mërena. Derë ma e shkurt dhe ma e ofërt për me mbrit e madhni Allahu qenë ka me njoftë mangësit e tuja, me njoftë dëpsit e tuja dhe me aparaqit Allahut para duajave tuja, ja Rab, inni lima enzelte i leje min khejrin fakir, o Allah,
Pra ato të mira që ti izbet mi bu, unë kam shumë nevoj. E kush për neve, kush për neve nuk ka nevoj për të mira të Allahu Dhul Gjelal. Andaj, mira e të mirave është udhëzimi, mira e të mirave është Ramazani, e mira e të mirave janë këto net mdhaja dhe të bukura të Ramazani. E lusim Allahun të ne i pranon adhurimet dhe të nagëzon me shpërblimet e tia ditën kur dalim para Allahu Dhul Gjelal. والله تعالى أعلم وصلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله زني بس نيفريت يا بربونا رجوليت أبليجي متروجس كي جامي أش مني ها مني مهال نغشت سيشان مهالة مسلمان وفات كسيش نكذبند عند إلوتة من جماعتي تشوفين بق بملاك مفتورة Leti parkojnë veturat tek parkingi i shkollës dhe mos t'i afrojnë veturat dhe të dhera gjamis se i pengojmë banorve të kësaj lagje muslimani nuk i bandam kërkujt si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam besimtari është si bleta han ushqim të kançëm edhe jep ushqim të kançëm po edhe nëse bije për një përmbin dhe një deg nuk e then atë degën Në më kutë do që i shkon ti më zbën zarar, më zbën qederë, më zbën dam. Ti erë namaznate, për nëse ja blokove derën e shpiz dikujt, apo e blokove rrugën e qarkullimit, e dikush u nervozu, e i ra buris, e u sha, zotin në rujt, u bo në sebeb ti që ajmë ju prish zemrë ati, edhe ti ki gabim edhe gjunan në të fund. Andaj ju lutemi për cilën e njësit cilit se cilit. Kur të vim gjami, veturat tek parkingi i shkollës, Mos pengojmë qarkullimin e veturave se lagjet tona janë këtila janë ngushta po inshallah i kemi të zemrat e gjona edhe inshallah mendin e kemi gjon e i kuptojmë gjërat e i ndryshojmë me leje dhe ndihmën Allahu subhanahu wa ta'ala Allahu akbar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن
الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله